Nxjerr në fush 11-ën e parë, Silvinia. Natyrisht që informacionet më të sakta do t'i ketë Enrico për shkak se ka përcjellur. Enrico po mendon si trajneri i kombëtarës, jo se ka informacion. Dëshiroj të jem trajner në të ardhmen jonë. Nuk më mungon gjë, fundja. Nuk kemi të përjetshëm në një profesion, kështu që i ndryshojmë. Vetëm mos harrot na hapësh intervista kur bësh trajner. S'na një fare atë, po. Edhe unë si shokët. Ja, nuk ke dëshirë. Besoj se ndoshta mund të jetë kjo një ndeshje të cilën e paraqiti edhe Enrico me ndryshime të vogla varësisht siç u tha dhe nga timet, por unë mendoj se ndoshta do të ketë edhe mundësi edhe Taulant Seferi mbase të jetë në këtë formacion të mundshëm për të qenë pjesë e fazës sulmuese, duke pasur që ka pasur jo të them simpati, por ka pasur një përparësi edhe pse ka luajtur ndoshta në një ligë jo shumë të njohur ose të respektuar. Tashmë në Turqi ka gjetur formën, nëse është një kampionat shumë i respektuar sa ai ku ka qenë. Ndoshta mund të jetë tek kraht më shumë, tek kraht ofanziv ndonjë lëvizje ose ndryshim. Përndryshe, është edhe informacioni i cilin i beson Silvinio prej se është edhe pjesë e kombëtarës QCZ. Nuk besoj që do të jetë kështu them befasira të mbaja, por që varësisht edhe nga këto që u përmendën, mund të ketë ndonjë përmirësim ose ndryshim të formacionit të skemës. Nuk e besoj se do t'i largohet asoj se si luan gjithmonë, sepse me këtë filozofi ka dëshmu që Shqipëria bën më të mirën në ndeshjet e saj kualifikuese. Kështu që shpresojmë që të marrin 3 pikë. Jo, ka dhe diçka, domethënë tani kur ti e një çekin dhe çekiat një ty. Kur ti ke luajtur 2 ndeshje më parë, luan dhe tani. Besoj se duhet t'i përshtatesh pak më tepër ose duhet të bësh ndryshime aty ku ti e shikon të nevojshme, sepse me 4-3-3 të deklaruar që mund të themi po shikosh 15 ndeshjet e fundit apo 10 ndeshjet e fundit dhe ti ke të njëjtin rreshtim me ndryshime të vogla, edhe kundërshtari besoj të studion tani mbase nuk të do të kap mënyrën se si skuadra do të luajë taktikisht, se cili do të jetë urdhri për Bajramin, po them që për Seferin, për tjetrin, por duket parin 4-3-3 është dukshëm. Po edhe Shau të njëjtën skem ka, po jo gjithmonë fitoni njëjtë. Po me Shau duhet të kesh shumë eksperiencë, sepse unë që nuk kam luajtur ndonjëherë Shau, më jep 50 mbretër dhe mbretëresha, prapë do më mund Joni vetëm me ushtar. Joni, duket se gjithë vëmendja ju për sport, më shumë se sa çfarë do të ndodhësh në Serbi, ku Xhaka do të zbresë atje, në ndeshjen përballë Serbisë. Është tashmë, nëse zgaboj, ndeshja e tretë në një cikël të shkurt të viteve që Zvicra zhvillon përballë Serbisë në disa kompeticione, duke përfshirë këtu edhe kampionatin evropian, kujtojmë pra kur u zhvillua ndeshja në kuadrë të kampionatit e ku kishin shënuar Granit Xhaka e Xherdan Shaqiri. Sigurisht që do të ketë presion të madh, edhe jam i bindur se do të ketë edhe ndonjë parull nacionaliste e cila do të jetë besoj adresuar tek Granit Xhaka, që është edhe kapiten, edhe pse është edhe një lojtar tjetër shqiptar në grumbullimin e Zvicrës. Para se të lidheshim një lajmë për punën që vëllau i Granitit Taulanti kishte bërë thirrje që mos luan të Graniti, po unë mendoj që Graniti jeton për ndeshje të tila. Sigurisht që dim edhe atë prapavin familjarët që të cilën e ka Xhaka, babai i Granitit, ka qenë një përndjeku në kohën e paralutës dhe kohën. Por edhe vetë Taulanti që i ka bërë thirrje, jam e bindur që do shkonte e të luante në një ndeshje të tillë. Pa diskutim, vetë se ndoshta pak me qetësu situatën, sepse që të dy dihet që janë gjak nxehtë dhe tamam tregojnë ato rrugë të tjera shqiptare. Shpresoj edhe besoj shumë që edhe Enrico do të jetë në këtë linjë. Mendoj se tashmë i ka të kaluar ato emocionet empatiletike, ka një përvojë të jashtëzakonshme evropiane dhe do të jetë shumë, besoj që do të jetë lufta kryesore që pikërisht Granit Xhakën ta nxjerrin nga vetvetja me gjëra që i bën në fushë por edhe jashtë fushës, pra me provokime të cilët mund të shkojnë në drejtim të adresës e ti. Por, në mendoj që edhe treneri ka përgatitur për dhaj vetë, është përgatitur që
mos bie prehe provokimin që mundohet. Graniti e di që hakmarja më e mirë është ta mund në fushën e Blerë ti marrë 3 pikë servis. E ka bën para, kështu që nuk është një gjëre për të po. Unë besoj se mund kam idenë që do të shmangen. E di pse do të shmangen, sepse nuk është një lloj një ankesë në UEFA nga Zvicra, që është për, nuk flasim nga ana ekonomike, po edhe në futboll është një emër i madh, qëndron tek mëdhenjt, dhe nuk është një lloj me një ankesë të Kosovës. Dhe drejt për drejt në aspektin politik, problemet janë me Kosovën. E kuptoj. Janë me qeverinë, janë me vendin, e me shumë tjera, dhe nuk janë vetëm me Xhakën. Dhe për mua, ose të paktën si e shikoj unë, do të shmangen. Do të shmangen. Presidenti Vučić ka thënë që do të jetë në stadium dhe ka bërë thirrje për të mbështetur kombëtarin. Pra ndoshta mund të jetë edhe kjo një mënyrë që ai do të kërkojë që ashtu siç bëm ne, që bëm si koncert ndeshje me Serbinë. Nëse në media nuk qarkullon asgjë Për këtë çështje, nuk themi është rrequr veshë i Serbisë, dhe sidomos në përballjen me Zvicrën nuk është njësoj. Jo të jetë vetëm Xhaka në loj, po të jenë të gjithë me prejardhje shqiptare, besoj që është tjetër gjë. Pra, ata në një farë mënyrë i vret emri, sa dëgjojnë emrin Kosovë, Shqipëri, pra i vret emri, pastaj me Zvicrën nuk është e njëjta gjë, unë thash. Dhe unë uroj, shpresoj mos të ketë, mbase tifoz të pabindur, sepse ne gjithmonë flasim për një Na duket si një lloj lëvizje, si një lloj kryengritje, po ta them thonjza e tifozëve dhe të orkestruar nga dikush, por besoj ka dhe vetë qytetarë të cilët kanë atë nacionalizmin e tepruar që mund bëjnë të gjë, por janë në kushte shumë pa barabarta, nuk është Zvicra njësoj si Kosova, as si Shqipëria, edhe ne të jemi, megjithëse duket se sikur dy vendet apo dy federatat e jona me Serbinë ndoshta po i rregullojnë ato marrëdhëniet, por nuk është e njëjta gjë me Zvicrën. E kuptoj. Joni, një koment për ndeshjet e mbrëmshme, tre të mbrëmjes ato që ishin edhe si më kryesore, humbet Anglia me Greqinë, barazon Italia me Belgjikën, edhe pse duhet të thënë se ishte me 10 lojtarë, ndërkohë që Franca nuk është se kishte ndonjë problem në ato fitore ndaj Izraelit. Po, kjo liga humbeve në Suazat e kontarëve të mëdha duket që nuk është garë serioze. Në kuptimin që nuk është se paraqiten në mënyrën se dëshirojnë fansat, por edhe njohës të futbollit. Besoj që befasia e krejt kësaj gjiro ose këtij cikli do tjetë kjo humbja e Anglisë dhe atë midis Anglisë për balë një Greqie që nuk është se është ndë një kontare e kërë bë kampion për shambull. Dhe me një gol në minutat shtesë. Po pikërisht, nuk do të defasoheshin për shkak të konkurrit shpall kampion Evropës, sepse kishte një gjenerat e tjerë. Por kjo definitivisht ka sjell shumë zhurmë në mediat angleze, të cilat janë jashtëzakonisht të rrepta kur kombëtarja anglisë bën themi kësi gabime e një farforme. Për mua ishte definitivisht befasia. Itali-Belgjike shikova pjesa e parë në 20 minuta, 25 minuta dhe parë Italia ishte një ekip të merrus për Belgjikën, por ja që se futbol është zhvilluar për 90 minuta, pastaj u barazuan forcat edhe në ushë kur Belgjika duket që doli nga presioni si skuadrë mysafirë, dhe pse e këto kombëtarët më dha nuk është se luan fort rol, por gjithsesi më duket që kishte një farë ngarkese të fillimit edhe më befasoj loja Italisë në fillim, por që nuk arriti ta mbaj atë do shta ra pas largimit me të kuqet lojtarit Benis Medit. Edhe ajo e ka një efekt që e prodhon shumë probleme për lojtarët italian që ishin pastaj në fushë, që duhet vrapuar për një lojtar më shumë, por gjithsesi ishte një ndeshje shumë e mirë në aspektin që pati shumë gola për ato dhe shikohet futbolit, por që nuk pati në fund fitues, sepse Italia në 3-4 ndeshje të fundit e ka dominu Belgjikën sa i përket rezultateve fitoreve. Një ju mohua një 11 metër Italisë? Shiko, unë dua të ndalim te një gjë tjetër, duke qenë se po më thuaj edhe këtë herë, thuaj po. Ju mohua. Jo, nuk e jo, them vërtetën, më tepër po shikoja pak anglin për arsye të tjera, por tek për ndeshjen Itali-Belgjik, unë duke qenë se nuk kam thënë ndonjëherë që jam kundra basteve, as kundër skedinave sportive, i bëj një analizë, do me thënë gjithmonë shoh se cilat janë parashikimet e bëra në rrjetet sociale, në media ndryshme. Dhe si shpjegohet që Itali-Belgjik, të gjitha e nxinin një ndeshje që do të përfundonte barazim. Është e çuditshme. Anglia
me shumë yje, me ingreqi dyfisht të motivuar pasi George Baldock, mbrojtësi i cili ka luajtur për shumë vite në kampionatin anglez me në shtetësi greke humbi jetën, ishte më motivuar, arrin që të luajë si e barabartë me Anglinë dhe madje ta mposh, dhe ishte shumë, domethënë ishte gjithmonë ndeshja në një barazim apo në një fitore të Greqisë. Në shqip, Anglia ishte top top. Një ndeshje që as nuk të të ishte ta shikoje të vinte në gjumë, jo. Po mira, tani ai kartoni kuq i Italisë, okay, dhe mënyra se si u shënuan edhe golat, që mua më duken goli pa njerëz të jashtëzakonshëm. Por është e çuditshme pra si e ka ditur të gjithë kompanit mbase jo, po të gjithë ata që luajnë mbase që do ndeshë apo përfundon në barazim. Me penaltin, sepse ne patëm një rast në Gjermani, pati një vendim të po pra, që çdo dorë në pozicion natyral, po do të jetë. Nuk e mori mundimin ta shikonte as tek VAR-i. Jo, për çfarë po flasim, sepse u luajt para disa ditësh Aston Villa Bayern. Aston Villa e jashtëzakonshme.